shkruan me robaze. I dërguari special i SHBA-s për Ballkanin Gabriel Escobar zbëri sot çdo përpjekje të Sali Berishës për të krijuar një lëvizje paralele me Partinë Demokratike më 11 dhjetor, duke mbështetur fort Partinë Demokratike dhe duke ftuar kryetarin e saj Lulzim Basha në Washington në një kohë të afërt. Mesazhi publik i të dërguarit special të Washingtonit është praktikisht një nxjerrje jashtë ligji e foltore së Sali Berishës më 11 dhjetor, duke e bërë të qartë se SHBA do të vazhdojnë të punojnë me Partinë Demokratike dhe Lulzim Bashën për aq kohë sa ai ka mandatin dhe përfaqësimin zyrtar të Partisë Demokratike. Po t'i shtosh kësaj dhe mesazhet jo publike që ka dhënë në takimet e tij, është e qartë se çdo grupim politik rreth Sali Berishës do të konsiderohet një lëvizje anti-amerikane në Shqipëri e destinuar të etiketohet si e tillë dhe të ketë sanksione ndaj saj. Tani Sali Berisha ka 3 mundësi për të shpëtuar nga thellimi i sanksioneve pas 11 dhjetorit. Mundësia e parë është të shkojë që nesër në zyrat e PD-s dhe t'i kërkojë sekretarit të përgjithshëm të PD-s Gazmend Bardhi t'i certifikojë ata që janë realisht delegatë të PD-s për kuvendin kombëtar dhe t'i pajisë ata me ftesë për kuvendin e 18 dhjetorit. Që është dhe kuvendi ligjor i PD-s. Mundësia e dytë është të bëjë sikur bën një miting në stadiumin Air Albania dhe të thotë që betejë me Lulzim Bashën do të vazhdojë në të ardhmen. Kështu njerëzit do mërziten në ditët që vijnë, nga që nuk u shkarkua Lulzim Basha dhe mund të rikthejë debatin real brenda PD-s aty ku duhet të debatohet për Lulzim Bashën. E treta ka edhe një shans nga Zoti, më 11 dhjetor do ketë shi gjithë ditën dhe mund të thotë në këto kushte foltorja e stadiumit shtyhet për një datë tjetër. Çdo skenar tjetër është edhe më i keq për të dhe për njerëzit rrotullti. Përpjekja e Berishës për të rithemeluar PD-n si parti anti-amerikan Amerikane pas 30 vitesh është në thelb një parti e re anti-amerikane. Si e tilla ajo ka nevojë për një emër të ri, statut të ri dhe natyrisht kryetarin e vjetër. Këtë dhe mund ta bëjë, nuk e ndalon njerëj, thjesht nuk e përkrah njerëj. SHBA është e përcaktuar qartë sot se do të vazhdojë të punojë me Lulzim Bashën dhe PD-n. Sali Berishës do t'i duhet të presë deri në moshën 81 vjeçare, kur i mbaron mandati Lulzim Bashës që të provojë ta zvendësojë. Fakti që mban zonjën Garo në krah mund ta bëjë të ndihet i ri, por në fakt të gjithëve na duket edhe më plak, edhe më qesharak. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.